Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Bisedën telefonike të shefës së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me përgjegjësin kryesor për sulmin terrorist në Banjsk Milan Radojçiç, kryeministri Albin Kurti e ka quajtur të montuar. Sipas tij, qytetarët e dinë se kush bashkëpunon me Radojçiçin. Opozita adresoi kritikat ashpra për këtë bisedë, e cila siç thuhet përbën rrezikim të sigurisë kombëtare. Biseda e shkurtër telefonike shefës së grupit parlamentar televizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me Milan Radojçiçin, pjesë e grupit terrorist që sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk të Zveçanit, që u publikua në media, shkaktoi val reagimësh. I pyetur për këtë bisedë, kryeministri Kurti tha se nuk e ka dëgjuar, por sipas tij, incizimi është situatë e montuar. Unë vetë nuk i kam dëgjuar, mirë po qytetarët e Republikës Kosovës e dinë se kush ka bashkëpunuar me Milan Radojçiçin, edhe kanë shumë të qartë pse Milan Radojçiçi ik tash e dikur ishte në kryeministri. Ajo është një situatë e montuar dhe Milan Radojçiçi këtë muaj i bën 9 muaj që ndodhet i lirë në Serbi dhe trysnia do duhet të ishte që në Kosovë të ketë akt akuzë dhe të arrestohet. Po e kuptoj që po përpiqeni të dramatizoni me çdo kusht disa sekonda për një bisede që nuk e di si është marrë, ku është marrë, e si u pre e nga kush u organizua, por edhe një herë unë jam kryetar i lëvizjes vendosje dhe Mimoza Kusari nuk është antare i lëvizjes vendosje. Edhe po të ishte, po unë ju dëgjova tash. Edhe po të ishte antare lëvizjes vendosje, për këso gjëra shko komisioni brenda lëvizjes vendosje, nuk e ka vetë vendosja kryetarin diktator që merr vendime siç do të kishte dëshiruar ndonkush. Deputeti i PDK-s Hisen Berisha tha se biseda telefonike e shefës së grupit parlamentar televizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me Milan Radojçiçin përbën rrezikim të sigurisë kombëtare, duke kërkuar ndëshkim të saj. Natyra bisedës që dëgjohet dhe tek zhvillohet atje, unë mendoj se ka një nivel dhe niveli afërsisht që tregohet përbën një rrezik të madh për edhe për qështjen e sigurisë, edhe për qështjen e integritetit të institucioneve shtetërore të Kosovës. Prandaj, unë mendoj se zonja Kusari duhet penalizohet po bashkë me të edhe qeveria të cilës i shërben. Ky komunikim dhe marrja e këtyre informatave, kjo duhet penalizohet për faktin se rrezikon edhe sigurinë kombëtare. Edhe deputeti i LDK-s Besian Mustafa tha se biseda mes Mimoza Kusarit dhe Milan Radojçiçit zbulon aleancat e dyshimta dhe agendat e fshehura që dëmtojnë interesat kombëtare, teksa ftoi prokurorinë e shtetit ta hetoj këtë rast me urgjencë. Ky rast hedh poshtë parimet e tyre të deklaruara deri më tani, duke qitur në pas se pas dyerve të mbyllura, vetëvendosje janë të gatshëm të kompromentojnë vlerat e tyre dhe interesat kombëtare për interesat e tyre politike dhe kush e di çfarë interes atjer. Biseda e publikuar në media më pak se një minut ishte ndërmjetësuar nga Slavko Simić i listës serbe. Pas arsyetimeve që kryeministri Albin Kurti ka dhënë për bisedën në mes të shefës së deputetëve të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me të sankcionuarin e SBA-s Milan Radojçiç, ka reaguar edhe kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Haradinaj ka thënë se Kurtit po i bie maska duke i shtruar pyetjen se pse ka kërkuar partneritet me Radojçiçin, kur e ka ditur se ka qenë ndjekur nga organet e rendit që nga viti 2018 dhe i sankcionuar nga SBA-ja prej vjetorit 2021. Tutja Haradinaj i ka thënë në Kurtit se ende s'është përgjigjur se si pas lirimit nga burgu më 17 janar 2004 ishte gjetur i mbuluar me batanie në makinën me agentët serb, Golub e Bodan Dončić. Haradinaj në fund e ka ftuar Kurtin të përgjigjet duke thënë se s'mund të fshihet pas patriotizmit që si pas ti Kurti nuk i ka pasur asnjëherë. Po të vjen fundi Albin, ka shkruar Haradinaj. Dërsa kryeministri Kurti ka folur sot edhe për raportet e tij me presidentën Vjosa Osmani pas deklaratës saj se ka munguar komunikimi me qeverinë, kur ministri Adonika Agërvalla ju drejtua me letër Këshillit të Evropës në lidhje me asociacionin.
Kryeministri Kurti tha se nga njëherë ka ndalime, por jo të pate i kalueshme. Shikoni, ne kemi bashkëpunim të ngusht, kjo nuk do të thotë që edhe me Krye Parlamentarin Konjufca, edhe me Ministrin e Jashtme Gërvolla, edhe me Presidentin Osmani, nuk kemi pasur diskutime, nga njëherë dalime, por nuk besoj që ka të tila të cilat jenë të pate i kalueshme apo që bëhen kundërthënje. Komandanti i KFOR-it, General Major Ozgan Ulutash, ka thënë se KFOR-i po vëzhgon nga afër zhvillimet e sigurisë, duke ju përgjigjur kështu shqetësimeve të Ministrit të Mbrojtjes Ejup Maqedonci lidhur me vendosjen e brigadave të Serbisë afër kufirit me Kosovën. Ulutash tha se ai është në kontakt të rregullt me shefin e shtabit të forcave të armatosura të Serbisë Milan Mojsilović, me të cilin është takuar në Beograd para disa ditësh. KFOR-i po vëzhgon nga afër zhvillimet të cilat janë të rëndësishme për stabilitetin rajonal, për të siguruar një mjedis të qetë dhe të sigurt për të gjithë, dhe për të përshtatur me çdo zhvillim që mund të ndikojë në stabilitetin rajonal. Për këtë, NATO ka përforcuar misionin e KFOR-i duke vendosur rreth 1000 trupa shtesë në Kosovë, duke trefishuar patrullimet përfshirë edhe për gjatë vijës kufitare administrative, ka thënë Ulutash. A e ritheksoj se objektivi kryesor i tyre mbetet parandalimi për shkallëzimit të situatës së sigurisë, duke thënë se janë të përgatitur dhe të pajisur për të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për të vazhduar përmbushjen e mandatit të OKB-s. Partia në pushtet sërish paralajmëroi hapjen e urës mbi Ibër, ndërkaq thekson se hapja kësaj ure nuk duhet të ndikojë në vazhdimin e masave ndëshkuese të BE-s ndaj Kosovës. Në anën tjetër, opozita fajson qeverin për keq menaxhim dhe munges angazhimi për heqjen e masave. Ndërkaq njohës të fushës vlerësojnë se BE-ja do t'i përdor masat edhe më tej si formë trysnie për ta shtyrë Kosovën drejt themelimit të asociacionit. Kosova vazhdon të jetë në pritje të raportit të përfaqësuesit të lartë të bashkimit evropian Borrell dhe të qartësohet përfundimisht se a do t'i hiqen apo jo masat ndëshkuese. Edhe më tej nuk dihet se kur do të publikohet ky raport, por dihet se bashkimi evropian e ka bërë të qartë se në raport do të përfshihet edhe aksioni palës kosovare për mbylljen e filialeve të bankës postare të Serbisë në veri të Kosovës. Deputeti partisë në pushtet lëvizjes vetëvendosjes Armen Muja thot se masat e vendosura padrejtësisht ndaj Kosovës duhet të hiqen. Pa drejta që rëndeshin mi Kosovën, kanë qenë këto blokada marveshje ndërkombëtare që i bënte opozita dhe ishin këto masat e BE-s. Tash, kjo blokada e opozitës u tërhiq, i kumbi 300 milion euro, tash e në funksion. Mirë po, tash kam vitë 6-7 milion euro. Ndikim përshka këto masat e BE-s, me të qenë pa drejta, edhe ato do t'jeken. Në anën tjetër, deputeti partisë opozitare PDK-s Ferhat Shala e fajsoj kryeministrin Kurti për masa ndëshkuese ndaj Kosovës. Si pas ti, ke qeverisja e ti i ka sjell vendit humbje qindra milionshe. Ndami është në sferat e infrastrukturës, në financimin e ndërmarrjeve, në financimin e disa projekteve që kanë qenë në sektorin e ujrave, trajtimin e ujrave dhe kështu me radhë. Pra, sot bugjetit Kosovës dhe investitorëve në Kosovë, ndërmarrjeve në Kosovë i mungojnë mbi 200 milion euro, mjetet planifikuara dhe të, sa do të më thonë, të blokuara nga institucionet ndërkombëtare financiare, gjithsesi nga Bashkimi Evropian. Si rezultat, jeni politike të keqe, thamë me bindjet plot, të bashkëpunimit qeveritar me institucionet e Bashkimit Evropian. Për derisa Kosova vazhdon të jetë nën masa ndëshkuese të BE-s, u rihap çështja e hapjes së urës së Ibrit. Deputeti vetëvendosjes Muja la të kuptohet se një gjë e tillë do të ndodhë së shpejti. Kysme gjitha do të vinë rënë, edhe unë besoj që se që është ashtë qytetarë të veriut, më tje për po e kërkojnë hapin e urës se qytetarë të jugut, edhe unë besoj që edhe kësaj ka një ardë rënë, me ndoj që është shumë rëndësishme, që për siguru lirin e levizës, për në tjetër e di që është kjo pjesë e urës të lagja e Bashnjakëve, si që thuhet, aty do të punohet së shpejti, që është rruga Bislim Bajgora dhe detyrimisht kërkohet pak një farë lëvizje. Në lidhje me urën mbi Ibër, deputeti PDK-s Shala tha se Kosova duhet të koordinohet me partnerën ndërkombëtar. Në të kundërtën, sipas tij, izolimi i vendit dhe sanksionet do të vazhdojnë.
të gjitha veprimet që janë të njanshme, që janë të paharmonizuara, që janë të pakonsoliduara, që janë jashtë platformës, jashtë, si më thë, konceptit menagjus, janë të dëmshme, sepse ne nuk e meritojmë asë çështën e blokimit turës, ne kemi pasur rrëvatjet e tilla dhe me mure fizike dhe kemi rënu bashkë me partneret, bashkë me partneret. Analisti politik Arbnor Sadiku mendon se masa ndëshkuese ndaj Kosovës nuk do të hiqen pa formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në faktisht nuk është rrimë është të efekti duhën të timin që se efekt kërësor po të në pasë dhe në formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, po gjosët janë atë në roqë, ata nuk e të shojnë pa deresa të efektin rrimë në ndrecët kërë dhe asociacionit komunave me shumicë serbe. Masa ndoshkuese ndaj Kosovës ishin vënë në qëshor të vitit të kaluar, pasi Bashkimi Evropian vlerësoj se Kosova nuk ishte bërë mjaftueshëm për ta shtensionuar situatën në veriun e banuar me shumicë serbe. Mungesa e dialogut social ndërmjet sindikatave dhe qeveris po thellon paknaqësitë e punëtorve si në sektorin publik ashtu edhe në atë privat. Sindikata e Bashkuar e Arsimit nuk e përjashton mundësinë që shtatori të nisë me greva e protesta nëse qeveria shpërfill kërkesat. Edhe sindikata e sektorit privat shpreh paknaqësitë më dha për trajtimin e punëtorve dhe druan se kjo çasje mund të çojë në zbrazjen e Kosovës. Derisa sindikata e Bashkuar e Arsimit nuk po gjen një dialog social me qeverinë, nxënësit rrezikojnë të mbeten larg bankave të shkollës edhe në fillim vitin mosimor në shtator. Kryetari i sindikatës së Arsimit Rahman Jasharaj tha se të gjitha veprimet do të ndërmerren sipas sjelljes së qeverisë. Por, si pas ti, greva dhe protesta deri më tash nuk kanë ndikuar që institucionet të kthejnë kokën tek sindikatat dhe t'i ftojnë për dialog social. Kam frikë, mos po na kthehet historia e vitit 2022, mos po kemi kërkesa të fuqishme nga antarësia që shtatorit mos filloj simsim i rregull, po të filloj me greva që do të ishte edhe një goditje e rëndë për sistemin arsimor. Uroj që të mos ndodhë kjo, po a do të ndodhë ajo varet nga kërkesat e antarësisë dhe unë jam i obliguar që të respektoj. Mungesa e dialogut social me sindikatave dhe qeverisë po ndikon edhe në zbrazjen e vendit. Kryetari i sindikatës së sektorit privat jep alarmin se Kosova rrezikon të mbetet pa fuqi punëtore. Sipas tij, që nga janari 300.000 qytetar u larguan nga Kosova. Me qeverinë e Kosovës i kemi quajtur duart lartë, sepse ajo nuk është interesuar që të dialogojë për problemet e punëtorëve të sektorit privat të Kosovës. Se është kjo urrëtie kaq e madhe, spakut ne nuk e kemi menduar, sepse para se marrën pushtet kryeministri, domthonë aq kemi pas bashkëpunim që kam menduar kur do të vi dhe gjërat do ndryshojnë. Në bashkimin e sindikatave të pavarura të Kosovës nuk e përjashtojnë mundësinë e protestave për shkak të shpërfilljes së kërkesave të punëtorëve. Kur kanali komunikimit nuk funksionon, protesta është ajo që qartëson, kuptohet për ata që duan qartësimin. Ne si sindikata përdorim mjetet ligjore për të realizuar kërkesat e drejta, që do duhej të realizoheshin me dialogun e mirëfillt social. Protestat sjellin rezultate, po edhe marrin energji. Sindikatat shtrojnë nevojën edhe për themelimin e këshillit ekonomik-social për të përquar kërkesat e punëtorve. Me Kuran Morati duhet të jetë flamurtar i dialogut. Pse po e them këtë? Nga se ai duhet ta riaktivizoj Këshillin Ekonomik Social ku në të kaluarën janë ulur pesë përfaqësuese të BSPK-s, pra të sindikatave, pesë përfaqësuese të ministrive dhe qeverisë dhe pesë përfaqësuese të sektorit privat dhe kanë debatuar. Nuk ka dialog social, nuk ka Këshill Ekonomik Social i cili është i obliguar ligjërisht në fund të secilit vit ta nxjerr pagën minimale. Mos flasim për ata që kanë qenë më herë, sepse ata qysh kanë qenë edhe kanë shkuar, punëtorët kanë pas shpresë te kjo qeveri, por megjithatë kemi hyrë vitin e katërt dhe ne nuk kemi ndryshim. Nuk është e lehtë të marrësh pjesë në takim ku ngjarja zhvillohet nga Këshilli Ekonomiko-Social, që ne nuk e kemi konstituar fare si vjet, i cili ka rëndësi të madhe për dialogun e mirëfillt social dhe për shumë çka të lehtëshme e të duhur për qetësinë ekonomike sociale dhe për mirëqenien e duhur të punësuarve.
për shkak të mungesës së një dialogut social i gjithë viti 2023 është karakterizuar me greva dhe protesta të punëtorve. Kthehemi në studio me informacione e kronikave të tjera. Dëshmitari 70 i prokurorisë speciale vazhdoi dëshmin në seancë të mbyllur në Hagë. Sipas përmbledhjes nga prokurori James Pitt, dëshmitari ishte antar i LDK-s që pretendon se është ndaluar së bashku me një person tjetër dhe janë rrahur. Deklaratat që ka dhënë dëshmitari më herët për prokurorin special u pranua si provë materiale. Nga mbi 300 dëshmitar, deri tani janë dëgjuar 69 prej tyre, shqiptar, serb, ekspert, ndërkombëtar, ish komandant të UÇK-s e viktima të pretenduara të luftës, kryesisht në seanca të mbyllura. Në procesin gjyqësor që nisi më 3 prill 2023, 4 ish drejtuesit e UÇK-s u deklaruan të pafajshëm. Pas përfundimit të dëshmisë, dëshmitarit të 70 në gjykatën speciale në Hagë, filloi dëshmin dëshmitari 71, i cili i prokurorisë speciale Nuhi Bytyqi në procesin gjyqësor. Pyetjet për këtë dëshmitar i filloi prokurori Matt Halling, i cili në përmbledhjen e lexuar tha se dëshmitari ka qenë gazetar i cili ka mbuluar UÇK-n gjatë luftës dhe se ka bërë fotografi të elementeve ose momenteve të rëndësishme përfshirë edhe rolin në të cilin janë përfshirë të akuzuarit. Dëshmitari Bytyqi pohoi se është autor i librit të luftës në të cilin pasqyrohen përjetimet e tij gjatë kohës së luftës në Kosovë. Sipas kryetarit të trupit gjykues Charles Smith, dëshmia e këtij dëshmitari pritet të zgjasë rreth 2 ditë. A i tha se prokuroria speciale ka para par 3 deri në 4 orë për pyetjet, ndërsa mbrojtja e të akuzuarve rreth 7 orë e gjysmë për kundër pyetje. Këtu e përfundojmë këtë edicion lajmë është ndërkash për më shumë informacione, ju uftoj të klikoni në portalin ton rrëtëvë 21.tv. Mirëmbeqë.